Të dashur miq të kësaj pasmesnate, ne do flasim për Shqipëria në dokumentat e arkivit të Stambollit. Unë për të folur për këtë pjesë të rëndësishme, ku përshfaqet Shqipëria, unë kam një prej osmanologëve shqiptar, i cili prej vitesh ndodhet në zemër të arkivave të Stambollit, Ermal Nurja. Mirë se erdhe këtë pasmesnatë. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Osmanologët numërohen me gishtat e dorës këtu në Shqipëri. Paçka se kemi shumë dokumenta në atë arkiv. Edhe ju vetë, kur jeni përballur me atë thesar, nëse mund ta quaj, me atë si ka qenë impakti i parë në arkivin e Stambollit. Statusi i osmanologut, edhe po të marrim për bazë Turqin, ku aty ndodhen dhe arkivat osmane, është një person i cili e njeh historinë e perandorisë osmane, gjuhën edhe dokumentacionin. Mirë, por nuk ka një deg të veçantë për të ende. Kohët e fundit në Amerikë kanë filluar projekte që në për universitetet ketë departamentet studimeve turko-osmane. Po të marim si pikë referimi Turqin, me studimet osmane, aty meren historianet, filologët, turkologët që janë të periudhës turke. Në të vërtet, turkologët e Mirfilt meren me ato që janë burimet e vërtetat të turqishtës, periudha osmanishtës është një periudhë me më vonshme, po vitet e fundit ka pasur një zhvillim edhe më të madh të punimeve në këtë drejtim, nga ana e turkologëve. Një pjesë tjetër që merren janë ata që janë të fakulteteve të teologjisë islame, studimeve islamike, sepse periudha e studimit osman është një ndër dy periudhat bazë të gjithë historisë së qytetërimit musliman, nga shfaqja e fesë islame në historinë e njerëzimit deri në shfaqjen e perandorisë osmane. Meqense perandoria osmane pas shekullit të 15 mbulon gati-gati të gjithë hapësirën muslimane që është në mesdhe, historia islame ndahet në dy deg. Deg që është pjesa më parshme nga shekulli 7 deri në shekullin e 15 dhe nga shekulli 15 deri nga fundi perandorisë osmane trajtohet si histori më vete, kështu që ata që merren me historinë osmane janë të detyruar që ta përpunojnë këtë dhënë. Në perëndim janë shumë përhapura për shembull ekuivalentet e tyre, që janë studimet orientalistike. Fjala vjen nëse sot shkoni në Kafoskari dhe doni të interesoheni për një specialist të periudhës osmane, në vend të departamentit të historisë do t'ju çojnë te departamenti i studimeve orientalistike. Janë studimet që bëhen për qytetërimin edhe kulturën muslimane në perëndim. Një grup i katërt, kjo është interesante, është janë departamentet e ekonomisë në Turqi. Sepse në departamentet e ekonomisë janë branshet e historisë së ekonomisë të vendeve që kanë qenë në pushtimin po të Turqisë, të Turqisë. Më së shumti dhe aty është bërë një punë e madhe për të nxjerrë në paharëndësinë e dokumentacioneve që janë të natyrës financiare, sepse pjesa më e madhe e dokumentacioneve të ruajtura edhe në arkivin Osman të Stambollit janë ose të natyrës financiare, përgjithësi, ose janë të natyrës juridike. Po ta pika, se gjithë shqiptarët aty e kanë kuresë më të madhe. Tapit përfshihen tek çështjet e financës. Janë tek financat. Janë një ekzistojnë, domethënë, tapit e vjetra të periudhës osmane që në të Shqipërisë. Në kohën e perandorisë osmane, çështjet e pronës kanë qenë në nivel ministrie. Në qoftë se sot janë në nivel drejtorie, varësi të ministrive, në kohën e perandorisë osmane kanë qenë në nivel ministrie, por gjitha dokumentacionet të pronave, regjistrat që ruheshin nga perandoria osmane, janë dërguar në Ankara, të cilat ende nuk janë përfunduar dhe ende nuk janë sjellur në arkivin e përgjithshëm osman të Stambollit. Ky arkiv është i sistemuar tashmë dhe është shumë i pasur në dokumenta. Ka rreth 100 milion dokumenta dhe nga ana tjetër një vend të rëndësishëm në zonë dhe regjistrat, ku janë 300 mijë të tillë apo jo. Ky është pak a shumë po. si piramidë, si përmbajtje që ka ky arkiv. Në të vërtetë, dhe na intereson pjesa që lidhet me Shqipërinë. Nga kjo sasi e madhe dokumentave dhe regjistrave që unë thash, sa përqind zën dokumentat lidhur me Shqipërinë? Arkivi Osman ka filluar të organizohet si pas modelit përëndimor që në kone perandorisë Osmane. Si pas modeleve që ishin
fushës franceze, mas reformave të mëdha të Tanzimate, që fillojnë në perandorinë osmane, ku fillon evropianizimi i gjithë sistemit të perandorisë osmane, sipas modeleve evropiane. Në fushën e ushtrisë ndiqet modeli prusian, gjerman i kohës, nëse në gjitha fushat e tjera, në arsim, në administrat, në ligje, ndiqet modeli frances. Edhe arkivat organizohen sipas modelit frances. Frances, të asaj kohe. Dhe për herë të parë atëherë kaluat nga modeli i ruajtjes me regjistrat, sepse gjatë periudhës klasike përbaz mashin regjistrat. Normalisht në periudha ajo që quhen periudha klasike, që është nga fillimi i perandorisë osmane në shekullin e 15, ku ndodhen edhe dokumentet e para të perandorisë që ruhen, dhe deri në periudhën e Tanzimatit, ka dokumenta më vete, fermane, po pjesa më e madhe dokumentacionit është i ruajtur në formën e regjistrave. Në këto 100 milion dokumenta, zyrtarisht, dhe për moment janë të përpunuara për studiusit vetëm 60% e tyre. Vetëm 60 milion dokumenta i ofrohen studiusve, në salat e studimit, që ti mund të përshfrytëzim dhe studimi. Nërsa 40% e tyre, afërsisht 20 milion dokumenta, akoma janë të pa përpunuar, dhe më thënë nuk i një faskush. Se janë të pa përpunuara? Sepse numri dokumentave ka qenë i madh, edhe mundësit për t'i përpunuar dokumentacionin. Nuk ka një arsye për harë kohor, se ato janë të gjitha të hapër, apo të jenë të përpunuar, apo jo? Ka frenime që disa dokumenta nuk duhet të dalin ende? Fjala vjen, për shembull, në fillim fare, kur kam, për herë të parë kam hyrë në arkivin Osman të Stambollit, viti? Në vitin 2007. Kur po studioje? Kur studioje. Atëherë që lejoje, viti i fundit i studentëve të fakultetit kishin të drejtë që të hynin në bibliotekat edhe në për arkivat studionin. Atëherë ka qenë një ambient tjetër, në ambientet e portës së lartë, disa godina të ish portës së lartë të famshme, që ishte kryeministria e perandorisë Osmane, ishin përshtatur për studiusit që të punonin aty. Fjala vjen, shumë dokumenta duhet që t'i kërkoje originalet, t'i merje, për t'i lexuar, nuk ishin shumë të digitalizuar. Kuptohet, prej atij viti 2007 deri më sot 2024 është bërë një punë shumë e madhe, në veçantë pas vitit 2013 kur u hap edhe arkivi i ri, sipas parametrave moderne të arkivistikës, një investim shumë i madhë, do me thënë, bë një ambient ku të ruen të gjitha dokumentacionet dhe të kryen të gjitha shërbimet në arkivin e ri. Biles vitet e fundit është kaluar dhe vetëm në digitalizim, nuk kam kontakt me dokumentin, por shërbimi është më i shpejt. Gjitha dokumentacionet mund të merë dhe ne kemi shkëmbyer, kemi marrë goxha dokumenta, dhe në arkivin qendror të shtetit ka pasur një marrëveshje midis arkivave, ka pasur një marrëveshje midis arkivit, drejtorisë së përgjithshme të arkivave të Turqisë, që zyra qendrore i kanë Ankara, dhe arkivit shtetit shqiptar. Si rezultat i këtij bashkëpunimi, një numër i madh i dokumentacionit që është i përpunuar, që është i njohur në sistem, që është i hedhur në sistemin e kërkimit në arkivin Osman të Stambollit, kopjet e tyre digitale kanë ardhur dhe ruhen në arkivin e Shqipërisë. Po besoj ende vazhdon puna për përpunimin e tyre, sepse do duhet të hidhen sipas shumë studiues, ë? Ky është halli më i madh që kanë studiuesit apo historianët apo institucionet tona. Është një gjuhë. Janë shumë pak osmanolog. Sepse osmanishtja është një gjuhë që para se të fillosh osmanishtën duhet të kesh njohuri në tre gjuhë të tjera Orientit, që janë arabishtja, është turqishtja edhe persishtja. Duhet të njohësh të treja. Duhet të njohësh, domethënë un pa i njohur këto tre gjuhë kam qejf të mësoj osmanisht, nuk ekziston si opsion. E kuptaj. Një person duhet që të ketë njohuri në këto tre gjuhë mbi mesataren, në mënyrë që pastaj të jetë i gatshëm që të hyjë në botën e shkrimit osmanishte, sepse pastaj edhe vetë kaligrafia në gjuhës osmane ka disa lloje. Ka shkruar disa lloje. Për shembull, regjistrat financiare janë shkruar me një lloj tjetër shkrimi që konsiderohet në shkrimet më të vështira sot për të deshifruar. Për ata të cilët merren me osmanishtën. Dokumentat fermane të sultanit, për shumë, janë shkruar me një lloj tjetër shkrimi,
Dhe në se cilën prej tyre duhet që të ketë specializim të futesh në botën e asaj që të mundesh ti zbërthesh dhe ti lexosh. Kjo është dhe arsyeja pse jo. Se nuk studiojnë shumë për asë normal, sepse kërkon një numër të mall. Kohe, do një kohë të gjatë që të njërë të njohësh këto gjuhë të orientit. Kërkon shumë punë. Edhe pastaj duhet që edhe të ambientohesh me dokumentin, do më thënë, të njohësh dokumentin. Njohim pak Ermal Nuren në përmjet një inserti dhe rikthehemi sërish në studio. Ermal Nuria është osmanolog i cili ka mbaruar Universitetin Shtetëror Istanbul, Fakultetin e Teologjisë Islame. Tema e diplomimit, shtypshkrimet në gjuhën Shqipe në vilajetet shqiptare. Për gjatë viteve, në periudhën 2006-2009, ka përfunduar master në Universitetin Shtetëror Marmara, në Institutin e Shkencave Sociale, Departamenti i Historisë Islame, në temën Regjistrat e Protokollit mes Meshihatit të Istanbulit dhe vilajetit të Janinës në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Tashmë ka në përfundim doktoraturën në Universitetin Shtetëror Mimar Sinan në Istanbul të Turqisë, në Institutin e Shkencave Sociale në Departamentin e Historisë me temën Vlora, Qyteti dhe Kazaja. Përgjatë viteve 2009 deri në 2016 ka punuar në Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave si arkivist për gjuhën osmane. Në nëntor të 2020-s deri në maj të vitit 2021 ka punuar në Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave si përgjegjës sektori në Departamentin e Gjuhëve të Ralla. Ermal Nuraj ka kryer disa studime të rëndësishme që i ka botuar, si libri Elbasani në dokumentet osmane të Arkivit të Stambolit, Udhërëfyes, Korça në dokumentet osmane të Arkivit të Stambolit, Vlora në dokumentet osmane të Arkivit të Stambolit, miratuar për botimet e Akademisë së Shkencave për vitin 2021. Tabela arsimore të shkollave publike, fillore e të mesme në Shqipëri, në 1890 deri në 1910, Sanxhaku i Dukagjinit dhe dy regjistrimet osmane të viteve 1571 dhe 1591, Lezhë, Debri, Spasi, Puka, Iballa, Fanti i Madh dhe i Vogël, Mirdita, Zadrima dhe Ragami, Albanon, janar, mars 2019. Sanxhaku i Dukagjinit dhe dy regjistrimet e viteve 1571 dhe 1591, pjesa e dytë, Rudina, Domoshtica, Pashtrik, Luma, Gora, Opoja dhe Dabri, regjistri i Trikallës i vitit 1455 dhe të dhëna për historinë shqiptare dhe shqiptarët. Revista Albanon ka qenë me qendër në Elbasan, 2 vjet ka qenë aktive dhe për momentin për arsye burimesh financiare nuk del më në shtyp. Ky është një shtektim mes rrugëtimit tuaj për të zgjedhur, le të themi për të studiuar për këtë deg, punën që keni bërë në arkivin e shtetit, botimet dhe keni nxjerrë tashmë 3 qytete, po besoj se janë 17 të tilla që do vinë. Po, në vitin 2017, në bashkëpunim me shoqat që mbështetet nga diaspora në Kanada, hodhëm idenë e përgatitjes së një katalogu, udhërëfysi, për arkivin, për dokumenta që ndodhen në arkivin e Istanbulit për Shqipërinë. Normalisht prirja e parë është që të kërkojmë dokumentat të gjitha, por materialet janë të shumta, do kur them dokumentat i kërkojmë të përkthyera, kjo është punë e vështirë. Edhe unë atëherë pata ofruar si ide që ne të përgatisim një udhërëfys, nisur edhe nga përvoja ime, ndërkohë që përgatisja temën e doktoraturës, për shembull, unë do kisha dashur shumë që dikush, unë nuk e njoh, themi latinishtën, po do kisha ndihmuar shumë nëse do të kishte një udhërëfyes për dokumentat për Vlorën që ndodhen në arkivat, po themi të Venedikut ose të Raguzës, Italisë së Jugut, të Maltës, të Spanjës, sepse ka shumë dokumente, po paktën të dish se çfarë ka aty, pastaj mund të përzgjedhësh ato që ju interesojnë për ulumtimet dhe studimet. Nisur nga kjo përvojë, nevojë studimore, unë pata ofruar si ide dhe më mbështet, domethënë ideja përgatitjes së një udhërëfyesi për gjitha dokumentat që janë të përpunuara dhe që ngjenden në sistemin database e vet arkivit osman të Istanbulit. Më pas u vazhdua me Korçën. Unë mbështetën nga bashkitë përkatëse, edhe Basani, edhe Korça, ndërsa Vlorën e mbështeti Akademia e Shkencave si botim, po në
total, kjo është një projekt për Shqipërinë, për Republikën e Shqipërisë. Çfarë të dhënash na dalim për këto qytete? Ne dim gjithmonë kur flasim për Perëndrinë Osmane, e kemi parë në këndvështrimin që na kalon errësirë. Sa ka ndikuar në aspektin qytetërimit të Shqipërisë. Në këndvështrimin tuaj e parë përmes dokumentave ftohtë. Qëllimi i përgatitjes së katalogut, i cili është afërsisht 16 vëllime, bëhet fjalë për afro 10.000 flet botim, është që pikërisht njerëzit të kenë mundësi të kontaktojnë me dokumentacion. Kjo është perdja e parë e kontaktit me dokumentacionin. Faza e fundit do tjetë kur ato të përkthehen dhe të mund të ofrohen për publikun. Po përpara se të shkojë tek ajo fazë, kemi menduar që me drejtë dhe me saktë është një që të bëhet një prezantim. Sepse qasja ndaj dokumentacionit ka qenë vetëm për çështjet mallore dhe është mëse normal ajo. Që është deri më tani për shembull për kombin shqiptar, për çështje shqiptare. Mirë, po për këto zaten ka dhe institucione që janë përgjegjëse, akademia, institutet, universitetet, pikrish për këtë loj pune kërkimore e shkencore egzistojnë. Kështu që ne në projektin ton për dokumentat osmane në arkivin e Stambollit, deshem që të kemi një qasje tjetër, të mos kishim, do më thë, një dublim të një detyre pune të cilë që e bëjnë institucione që janë përkatëse për këtë. E dhe reja e këti projekti ishte që pikrish të afroheshim edhe të kjeta e përdishme e personave, do më thë, në mënyrë që këto dokumentat mund të gjenin të dhënat njerëzit edhe për historinë familjare. Në rëndë veçant, afrimi i Shqipërisë me Evropën, me Bashkimin Evropian, se shpedit në planin akademik do nëzirin edhe nevojnë e informacionit. Biles një ndër qasjet me interesant dhe është që interesim më të malë për këto loj dokumenta shka në Shqipëri, po kam shumë edhe nga shqiptarët, nga komuniteti që jeton jashtë Shqipëria, sepse është normal atje, do më thënë, kur ju të thoni historinë e familjes tuaj, një huaj, një italian, një gjerman, një angles, një amerikan, atëre nuk është i prirur që ta pranoj se zbën, ashtu si kurse ju qasni, do të kërkojnë edhe një bazë dokumentare në mërë që ju ta dokumentoni historinë tuaj. Po më thua, që është Shqipëria nën Perëndrinë Osmane, pra në përmjet familjeve që kanë qënë, le themi, në atë kohë, edhe që kanë udhëhequr në qëse kanë qënë mafër për andorve. Fillojmë nga udhëhequa, po katalogu shkon deri edhe tek ajo familja... Njërës të thjeshtë. Po edhe tek ajo familja fshatare... Pra shkojmë nga personat të cilët udhëhoqën në Perëndrinë Osmane? Ka informacione, do më thënë, nga ata që janë në krye të perandorisë, për cilin zaten ka informacione, sepse... duke qenë në postet të rëndësishme të perandorisë, janë mbledhur të dhëna nga burimet të tjera, edhe më përpar janë të njohur. Ndërkoj që burimet, dokumenta që ndodhe në arkivin Osman të Stambollit, kanë informacione edhe për jetën e përdiqme të komunitetit. Por në përgjithësi në këtë drejtim, burimi më i pasur janë regjistrat e kadive. Institucioni i kadiut, që ka qenë gjykatësi, gjatë periudës klasike, deri në fillimin e Tanzimatit, pasaj 1825, kur ndahen, bëhen gjykatat si pas modelit evropian, që quen gjykatat e rregullta nizamie, po përsëri gjykata e kadiut, ose gjykatat e shërijes vazhdojnë të ekzistojnë dhe ato mbulojnë të drejtën civile. Regjistrat e kadive kanë dy veçori, e para janë të vetme të regjistrat të cilët nuk janë bërë kopje të dyta për të dërguar në Stambol. Në qovë se për gjithë regjistrat e tjerë të natyres financiare ose ushtarake, përveç kopjes që ruhej fjalla vjen brenda në qendrën e vilajetit ose të Sanxhakut, pra afër pushtetit lokal, ruhej një kopje tjetër dërgohej në Stambol. Pra ndaj sot fjalla vjen nga ajo hapsira që është hapsira e Greqisë, nuk është se ka mbetur asnjë gjë gati nga regjistrat Osman, po kopjet e tyre të dyta të gjitha ndodhen në Stambol. Regjistrat e kadive ishin vetëm e i kopje, kështu që nëse ato zhdukeshin, nuk ishin më mundësi që të... Ka të zhdukur? Shumë pjesa me madhe në Balkan janë humbur. Arsyeja? Po për shkak të luftës, ndër arsyeja, mësë shumë të janë arsyeja të luftërës, të
mungesës së kujdesit, mungesa këtyre dokumentacioneve le shumë errësira. Lagështira, zjarri, domethënë nuk është se ka pasur. A për hapësira të caktuara ka pasur dhe azgjësime, për shembull gjatë luftës së ballkanike, kur ushtrit shteteve ballkanike përparuan në hapësirat e asaj që është Republika e Shqipërisë sot, një ndër qëllimet e tyre ishte edhe azgjësimi i dokumentacionit në gjuhën osmane. Sepse në përmjet ati dokumentacioni, ata kishin idet e tyre që mund të kryonin, do më thënë, të zgjasnin kufit e tyre, të shtrinin kufit pra, e tyre. Pra, ka, deri... jo vetëm për shkak të luftës, po ka dhe qëllim, shme shdike dokumentet. Ka pasur dhe qëllim, shme. Ka pasur edhe për qështje hartës, geografike, apo... Absolutisht, edhe geostrategike, do më thënë, që janë luftrat. Pra, ka dy forma. Po, fjala vjen në regjistrat e kadive, një ndër më të vjetri që kam rritur deri në ditët e sotme, në mërë të rallët për Ballkanin, është regjistri i kadiut Vlorës, i cili ruhet në bibliotekën e Vatikanit. Originale saj 4 janë nga shekulli 16, që kanë mbërritur deri më ditët e sotme nga Ballkani Osman. Njëri prej tyre është regjistri i kadiut të Vlorës. Çfarë rëndësie ka? Çfarë përmban të? Rëndësia e tij është se jep aty është i vetmi burim ku njerëzit shkojnë dhe regjistrojnë për hallet e jetës së përditshme. Kështu që ne mund të arrim të krijojmë nëpërmjet regjistrave të kadive jetën e përditshme të qyteteve dhe të fshatrave. Problematika që kishin për kohë. E drejta civile në përgjithësi. Martesat, ndarjet, familja, tregtia, borxhet, pagesat që bëheshin, janë emrat e banorëve, lagjet ku ata jetonin. Në këto regjistra gjehen të dhëna të cilat ne fjala vjen po marr si shembull rastin e Vlorës për shembull, cilën e kam si temë. E ke dhe si temë të studimit të doktoraturës. Në regjistrin e kadiut janë gjetur të dhëna për objekte të cilat ne nuk i kemi gjetur në dokumentat të tjera. Çfarë objekte? Aty përmend objekte të arkitekturës asaj kohe. Për shembull, fjala vjen kisha ortodokse të cilat gjenden në regjistër, përmenden, po më pas nuk përmenden në burime të tjera. Fjala vjen objekte të ushtarake ose objekte civile. Hamami i Ahmet Gjedik Pashës, për shembull, që ka qenë ai që bëri fushatën kundër Otrantos, ka pasur një hamam në Vlorë. Atë gjejmë vetëm në dokumenta, nuk e gjejmë askund tjetër. Ose fjala vjen arkitektët e famshëm perandoris osmane, cilët kanë ardhur. Ajas Pasha ka qenë një ndër sadrazamët më të famshëm të perandoris osmane, me origjinë ka qenë nga Himara, Himariot. Kur erdhi me Sultan Sulejmani në Vlorë, ai për shkak ai ka ndërtuar çeshme, që kanë qenë burimet e ujit në mënyrë. A ka pasur edhe kthimin e kishave në xhami? Rezultojnë nëpërmjet këtyre dokumentave dhe shuarjen e shumë identitetit të krishterë të kultit. Perandoria Osmane, normal, kur flasim për të drejtat e komuniteteve dhe të njerëzve, normalisht që një ndërqasje të që i bëhet në pak me të drejta kushtetuse. Në atë kohë për cilën ne flasim, nuk ka pasur kushtetut. Nuk ka pasur. Nuk ka pasur. Kushtetuta është diçka që ka ardhur më vonë, kështu që nuk ka pasur të drejta të barabarta. Komunitetet kanë qenë të ndara dhe kjo nuk ka vlerësuar jo vetëm për perandorinë Osmane, por edhe në Evropë dhe në shumë vende të tjera. Kështu që disa gjëra që ne mund t'i konsiderojmë sot minus, në atë kohë në të vërtet njerëzit në realitetin që kanë jetuar i kanë konsideruar pozitive. Për shembull, për të ardhur tek pyetja, për shembull, liria që i jepte perandoria osmane komuniteteve të besimeve jo muslimane brenda për brenda perandorisë, ka qenë një e drejtë që kollaj nuk e gjeje edhe në vetë vendet e perëndimit. Biles është një shprehje e njërit prej orientalistëve më të famshëm, cili ka vdekur kohët e fundit, Bernard Lewis, orientalistët më të mirë që ka pasur perëndimi, hebre më origjin, po anglez me nështetësi, po i famshëm me punën e tij akademike më shumëti në Amerikë. A i thotë shekullin e 17, përshumë, Stambolli ka qenë një vetëm qytet ku ekzistonin komunitetet të ndryshme të krishtera, të cilat bashkëjetonin me njëra tjetër, me kush vetëm që të pagonin taksën dhe të mos kishin konflikt me njëra tjetërën. Një realitet që edhe në Evropën e krishterë nuk e gjenë kollaj. Pse? Sepse atje kishin filluar atë luftë. Po, rezulton që ka pas edhe konvertime të krishterëve në musliman në Shqipëri, në atë periudhë, ka ndodhur masivisht. Konvertime
të detyruara rezultat? Nuk ka pasur, domethënë nuk është gjetur deri më sot asnjë ferman ose ndonjë dokument në cilin urdhërohet që thuhet që do shkoni këtë vend dhe me detyrim do t'i do t'i shndërroni. Deri më sot nuk është gjetur një dokument i ktill. Konvertimet vinin pastaj si rezultat i një sër faktorësh social historik. Fjala vjen perandoria osmane ka sunduar 5 shekuj. Të sundoj një perandori 5 shekuj, i thojnë afërsisht 10 breza. 12-13 breza, në varësi të moshës. Tash njerëzit kanë prirje që gjithmonë të jenë më afër të fortit. Njerëzit kanë prirje që të jenë gjithmonë me atë që është më i fortë dhe kërkojnë që të pranohen brenda sistemit. Mendoni që konvertimet kanë ndodhur për pushtet, për fuqi monetare, për marr ofiçe? Po, vetë historia e ndryshimit të besimit, do më thënë, kalimin fen muslimane në Balkan në përgjësi edhe në Shqipëri në veçanti, nuk mund të përgjësohet, në kuptimin që në periudat të ndryshme ka pasur veçurit të ndryshme. Po, ku ka rezulton që kanë dollë më shumë konvertimit? Fjala vjen, konvertimet më të mlaja kanë filluar mas në fundin e shekullit të 16 dhe në fillim të shekullit të 17. Do më thënë, masi Osmanët kishin një kohë shumë të gjatë që ishin vendosur tashmë në Balkan. Prandaj edhe mendojmë që dhuna nuk është ushtruar për të konvertuar nga i krishterët. Se ne dim që deri në atë periudhë si politikë e shtetit, Shqipëria si pozicion gjeografik në atë periudhë ka qenë masivisht e krishterë apo jo? Përpara pushtimit osman. Normal, sepse ka qenë rezultati i vet historisë së Ballkanit. Dhe me ardhjën e pushtimit osman pati konvertime. Fundi i shekullit 16. Fundi i shekullit 16 fillojnë konvertimet. Me dokumenta rezulton kjo, nëpërmjet me statistika, sepse tashmë në atë periudhë perandoria osmane është e konsoliduar. Fjala vjen nëse në fillim fare perandoria osmane ende ishte një fuqi që po vendosej në Ballkane dhe atëherë pjesa e madhe popujve Ballkanës luftonin, shikonin se nga do të shkonte marrja një vendimi për ndryshimin e statusit social ose të fesë. Normalisht është vendimi rëndësishëm. Fillim fare ata kanë pritur që shohin se nga do të anoj lufta e forcave. Më pas, kur u kuptua që perandoria osmane ishte një realitet tashmë i Ballkanit. Mbi të gjitha ishte një realitet i cili lejohej dhe miratohej nga vetë perëndimi, sepse gjithmonë shtetet perëndimore kanë qenë më të fuqishme. Sesa perandoria osmane në planin ushtarak. Vetë perëndimi nuk kishte një politikë që të shkonte drejt zmbrapsjes së perandorisë osmane dhe lejonte krijimin e një situatë të këtillë në Ballkan. Kjo është normale që ka ndikuar pastaj edhe në vendimet psikologjike, shpirtërore të njerëzve, të cilët e pranonin që në këtë realitet të ri jetojnë politik, më mirë. Njerë ishin të detyruar që të jetonin. Fuqitë e mëdha kishin vendosur që të jetojë kështu. Pastaj interesi qendror, edhe interesi personal për ndryshimin e fesë. Në këtë realitet pastaj ata do të fillonin që të marrin qendrimin, kuptohet që ishte më në përshtatje të statusit të tyre dhe të armës të tyre. Sipas dokumentave dhe për t'i dhënë shpjegim gjithkuj që na dëgjon, në të vërtet, mendon që perandoria osmane që na sundoi për 5 shekuj na la në terr kulturor apo rezulton nëpërmjet dokumentave që ka patur edhe zhvillim? Unë personalisht, duke ju referuar të dokumentave që ju i keni në përduar, deri më tani, që mos flasim me perandorisë osmane, i jap notën mesatare 8. Për zhvillim kulturor? Në përgjithësi, po them notë mesatare. Dhe më thënë, diku mund të ketë pas një fush notë më klarë, diku, po mesatarisht i jap notën 8. I jep notën 8, si sunduese. Por normalisht që ka dy prirje, të cilat pasta janë më shumë të natyres subjektive, ka një drejtim i cili kërkon që ta thot që jo, perandorinë osmane le të arrisim vlerën, ta bëjmë 10 në gjitha fushat. Ta. Po ka dhe një drejtim tjetër i cili kërkon që t'ja uli notën. Biles, ky grupi dytë nga që kërkon t'a ulin shumë notën, nga 8 a don t'a qojnë 4 në 2 shfare, atëre kryon një farë reagimi që nuk është e drejtë. Domethënë në të dyja qasjet nuk janë të drejta nga aspekti. Ju qëndroni te mesi art në këtë rast. Nga aspekti i objektivitetit. Po. Historik. Duke i vendosur notën 8 si studiues, se studiuesi është i ftohtë, nuk përfshihet emocionalisht, në të vërtetë ku e bazon këtë notën?
vërtet. Së pari studiusi duhet ta kuptojë se ne gjithë jemi qenë njerëzore dhe jemi subjektiv. Edhe emocional. Emocional. Emocionin e përfshi edhe te kur them që jemi subjektiv. Kështu që hapi i parë objektivizmit është ta kuptojmë se ku do të jemi ose nga shoqëria ku jetojmë ose nga edukimi arsikimimi që kemi marrë nga realiteti ku jetojmë se ku mund të jemi ne subjektiv. Pa. Kjo është hapi i parë drejt objektivizmit ton. Po perandoria osmane, nëse do të bëjmë një qasje nga burimet perëndimore. Një nga termat që përdoret më shumë, një ndër konstatimet që do të hasni në literaturën historike që është shkruar në perëndim. Do shikoni që një ndër shprehjet që përdorin ata është që deri më sot e dinim kështu, sipas ka qenë ashtu që nga ndryshe. Sepse dokumentat sepse perandoria osmane, vetë perandoria ka marrë fund vonë. Domethënë në Shqipëri 1912-ën perandoria osmane u largua, vetë si perandoria jo de euro, juridikisht mori fund vitin 1922. Domethënë për një ngjarje dhe për një periudhë që është shumë e afërt me periudhën në cilën ne jetojmë, normalisht që njerëzit kanë edhe ngarkesa emocionale. Emocionale sepse të ato dokumente të perandorisë osmane nuk i gjenden thjesht vetëm në punësit e perandorisë osmane, po për një pjesë të njerëzve gjenden edhe vetë të paret e tyre. Që kanë qenë palë me perandorinë. Që janë pjesë e ngjarjeve historike. Po pra, po tetën që i dhe notën tetë, si sundues për 5 shekuj, po. Ma argumento, pse tetë, e jo 4, me qënë se ka këtë dy ekstreme. Po, ngjarjet historike së pari nuk i pranojnë dotë ekstremet. Dhe është kundër natyres e zhvillimit të shoqërisë dhe të historisë e njerëzime që ose t'jenë në gjdo vendim të sakë, ose t'jenë të gabuar, sepse në që se do të kishtë qenë gjithë shka keqë. Mirë, të mira që nga ka bërë atyre, t'jemi më të prejkë shumë. Po vetë perandoria, vetë perandoria e zate nuk ka pasur, edhe asë një perandori nuk ka një qasje të natyres që ajo vetë hapsinë shqiptare e ka konsideruar si pjesë të perandorisë. Dhe qëfar ka investuar aty, nuk është se e ka investuar se po bëjë për shqiptarët, po edhe qëfar nuk e ka investuar, nuk është se ka investuar me ide që fjallë jenë italianët kërë vendosën në Shqipëri, ndërtime që bënë shumë gjera që i bënë, nuk i bënë me ide që do vitë dita dhe t'ju alim këtyre. Në më thanë. Jo, ideja është tu, sa ka patur, sepse në aspektin e biznesit, si pas studimeve që e keni bërë dhe unë kam patur në dorë Korçën, rezulton që ka patur taks të ullët. Pra, në aspektin ekonomik, ju thonin që ka pas të mira? Një ndër veçarurit e perandorisë osmane në planin e ekonomisë dhe të financës është që kjo ishte arsye pse perandoria nuk u bë asnjëherë fuqishme si perandoritë të tjera. Që? Të perëndimit ishin politikat e buta financiare. Taksat ulta. Taksat e ulta. Në përgjithësi, kjo ka qenë një ndër veçorit e perandorisë, ka qenë dhe një ndër arsyet përse ajo u përhap. Dhe mos harojmë se pare se të vendose e perandoria osmane pjesa me madhe popullsis ishte në fshata, jeton e fshata. Dhe thënë ishin buq, ishin blektor, ata kishin detyrime, nga i gjithë feudalve të tyre, dhe thënë, qoftë gjatë periudës Bizantine, qoftë gjatë periudës të themi sundimi Slav në Balkan, ose ndaj princerve të tyre shqiptar, ndaj perandorisë osmane, ata kishin një status të caktuar. Që ishte status i bujku dhe kishin detyrimet të tyre. Pa tjetër. Nej. Kështu që ata shikonin normalisht atë që i jepte... Interesin. Që i jepte, do më thënë që kishte i kërkonte më pak, perandorisë osmane duke pasur të ardhurat të shumta, fjallaven, i toleronte në planin ekonomik dhe në përgjithësi taksat i kishin të ulta. Këte e kanë vërtetuar kulundime dhe studime që janë bërë. Duhet ndalën pak edhe tek figura e Skënderbeut. Si shihet Skënderbeu? Heroi ton kombëtar. Heroi ton kombëtar. Që ka qenë, le të themi, për perandorinë osmane, ka qenë ai që ishte luftëtari, por shpesh e kanë cilësuar edhe si gjakatar, figurë tjetër, si pas qirohet në dokumentat figura e Skënderbeut. Skënderbeu është heroi ynë kombëtar. Sikur që i thash para se të jesh objektiv, njerëzit duhet ta kuptojnë subjektivitetin e tyre. E la, me kemi bashkëruar atë, po flasim tani. Për ne si shqiptar, ata ta shënojnë si të dojnë, ai ka atë vlerën e tij si figurë historike, së pari. Normalisht që
ne e njohim figurën e Skënderbeut si shumë ngjarje të tjera vetëm me disa dëshmitar të caktuar. Edhe në ditën e sot, nëse ndodh një ngjarje dhe aty ka dy dëshmitarë të njohin vetëm çfarë kanë para aty, por ka shumë gjëra të tjera të cilat nuk i din. Për shembull, që s'din për Skënderbeun. Po ne e njohim Skënderbeun nëpërmjet baletit më së shumti. Po, si referues. Ai është i pari që e njoh figurën e tij. Fjala vjen nëpërmjet Bjemit, në përgjithësi ne nuk e njohim. Ka pasur edhe një autor tjetër, i cili ka shkruar, më vonë ka shkruar për Skënderbeun, pa e pretendon që ka gjetur një dorëshkrim të një anonimi, i cili ka qenë dëshmitar i kohës Skënderbehut, prandaj edhe burimet e tija që i përdor ai mendohet që janë ndatuar me vlerë të si e parashtron ai figurën e Skënderbeut? Fjala vjen, një nga gjërat më interesante është që Bjemi ende nuk është përkthyer. Çfarë gjuhë është? Italisht. Italisht. Por nuk është përkthyer akoma shqip. Ndoshta nëse Bjemi do është përdorur si burime, por nuk është përkthyer i gjithë. I tërë. I tërë. Fjala vjen i Zot Fanoli, se Fanoli më së thirrash ne njohim. Ka bërë dhe historinë e Skënderbeut. Ka qenë do. Ai ka mbrojtur doktoraturën me Skënderbeun. Po. Me Skënderbeun në një nga universitetet më të mira të Amerikës dhe është i pari që ka bërë përpunimin më të mirë të burimeve që flasin për historinë e Skënderbeut. Ai për shkak e mbron shumë Bjemin, biles hyn edhe në një debat me Franz Babinger, që ka qenë një nga osmanologët më të mirë gjerman, sepse Babinger i del kundër Bjemit. Thjesht thot ku përqafohet baleti me tash ai ka qasje. Dhe ku ndahen këto të dy në raport me figurën e Skënderbeut? Të paktën me sa e përshkruan Fanoli, me një përshkrim të shkurtër midis krahasimor, midis Bjemit edhe baletit. Për shembull thotë që Bjemi jep më shumë të dhëna, jep më shumë data, jep më shumë emra vendesh. Po në boshtin jo e përgjithshëm të panoramës së Skënderbeut nuk janë njësoj? Në luftra fjala vjen thotë Bjemi thotë që jo gjithmonë ne kemi qenë kemi fituar. Baleti gjithmonë i nxjerr fitimtar. Fitues, po. Luan me shifrat, për shembull baleti i rrit shumë numrin e të vrarëve në mesin e Osmanëve dhe ul numrin e të vrarëve në mesin e shqiptarëve. Bjemi ndodh që bën të kundërtën me informacionin që jep. Mbi të gjitha thot Fanoli, baleti e thot edhe vet. Unë thot nuk do të tregoj asnjë gjë për atë disa tradhti që e kanë bërë Skënderbeut. Kushtot? Baleti. Baleti nuk i tregoj. Është detyra ime, thot e kam e thot qartë. E shkruan në vemrin që unë e kam si detyrë, domethënë, do themi patriotike, që mos tregoj që tradhti si janë tradhtuar ose se si e tradhonin edhe një pjesë e shqiptarëve. Bjemi është më ndryshe. Bjemi tregon. Kush janë tradhtarët e Skënderbeut? O, fjala vjen, ata i përmend raste, do më thënë që kam pasur baleti vetëm një, përmend Hamzajn. Po. Edhe atë e përmend me emër me një konjetacion oriental. O, Bjemi? Nëse Bjemi jep emrat të personave të tjerë, në ndryshën cilës si janë marrë vesht, ose në momentat saktuara kanë bashkëpunuar me për shembull, Ramdërin Osmane. Po edhe në dokumentat osmane, tash dokumentat osmane ja afrohen më shumë Bjemit për shembull. Ato identifikojnë persona të cilët i kanë dorëzuar kalat Skënderbeut. Emrat konkret që ka dorëzuar. Ato ne i lini në një botim tjetër. Do i botosh. Po mund të themi një prej kalave që vërtet rezulton që është dorëzuar dhe nuk është luftuar. Sfetigradi fjala vjen, është dorëzuar nga mbrojtësit e kalas, nga komandante i tyre. Tani, Perandoria Osmane ka pasur një gjë në rrëthimin e kalave. Pa. Ne kemi këtë ndikimin e serialeve, të filmave, të cilat normal i frynë pak ato. Sigurisht, sultani madhërisht do dali në të mirën e ti. Perandorin Osmane, pjesa me madhe kalave nuk mere me luft, mere me rrëthim. Pra, i vështirsoj mundësia e qëndrimit rrëthuzve të kalas, dhe sa ta të bindeshin që nuk do vinde një ndim. Në momentin që bindeshin, që s'do vinë ndihmë, thoshin se kemi pse të luftojmë ose të biejmë dëshmor kur. Pra, sa shumë interes tjer, pas ka gjithmonë për pushtet. Kur të tjerët nuk vinë që të na ndihmojnë neve. Dhe kjo është një ndër veçoritë më interesante. Kalat që i kanë marrë me luftë osmanët janë shumë pak, domethënë që kanë arritur të kalojnë
Njëna prej tyre është Konstantinopolja, fjala vjen. Ajo është luftuar. Aty është luftuar sepse ajo ka qenë dhe kala fushore. Po fjala vjen Kruja, Shkodra që ishin në Kodra, ato ishin më vështirë për Osmanët për t'i marrë. Ato vetëm i rrethonin në mënyrë që derisa të vinin të dorëzoshin, që të mos kishin më fuqi që ta. Në Shkodër drejt të murit turkut ka shku. Fituat apo jo? Deri aty ka arritur të shkojë perëndri Osmane, sepse është edhe simbolik si emër. Po, një pjesë e simbolikave edhe janë krijuar më pas, domethënë. Po sepse edhe po ta vëmë re, aty nuk edhe si popullsi më tutje janë të gjithë të krishterë. Nuk është se ka popullsi muslimane për të i murit turkut. Studimi i po flasim konkretisht, të dy bashkemi nga Shkodra dhe njohim si po, pozicion gjeografik. Po, zhvillimit të demografisë gjatë periudhës perandorisë osmane, vazhdon ende të jetë një ndër çështjet që është intriguese për studiusit. Mm-hmm. Besoj që ka pasur edhe lëvizje të popullsisë. Do të thënë ka treva ku vetë njerëzit kanë lëvizur dhe më pas janë zëvendësuar. Nga po, një deduksion dhe kështu që fjala vjen nëse 1880 në disa zona do gjejmë një element të caktuar të shoqërisë. Kjo do thotë se ata gjithmonë kanë qenë aty. Me shumë gjasa një pjesë e madhe tyre kanë ardhur më vonë. Zoti Nurja kuptohet që shpata Skënderbeut edhe kur ka ardhur në 100 vjetorin e pavarësisë për tu ekspozuar, kanë ardhur dhe nga Amerika e Largët për ta parë nga afër në Muzeun Historik Kombëtar aso kohë. Ka mister kjo shpatë, nga është prodhuar? Ju keni zbuluar disa mbishkrime që ka mbi të, apo jo? Në fakt, më shumë se zbulim, kemi vënë pa për njerëzit, do më thënë që kjo shpatë ka dhe këtë veçori. Bile zë ka të rejgjë vëmëndje se shpeshe njerëzit edhe kur shkojnë një vjenë kur i afrohen, nuk është se vëjnë në pa këtë veçori që ka, do më thënë, në shpatë asë këndë vjotë. Për ndryshë ajo njihet, edhe profesor Kristofrashëri në punimin e ti e ka përmendur. Është pikërisht ai shkrimi aty? Ajo është më shumë pjesë po ornamentit që është bërë. Çfarë do të thënë ka? Nuk ka vetëm shkrim aty, ka dhe ornament. Janë ato shënime që i bëheshin shpatave. Përmendet një Skënder aty, por nuk dihet nëse është fiks ajo. Ka edhe diskutim në qofse ky zbukurimi është vendosur më pas, masi shpata u çua në Vjenë, apo e ka pasur që në fillim fare, sepse dihet që këto shpatat, kur janë dorëzuar me aktin e shitjes, që është bërë nga vetë familje Kastriotëve, o thjesht aty kam dashur që të nxjerr. Kjo është prodhuar nga mjeshtrat osmanë? Një dimension, thjesht një dimension, një veçori, një është? Që është edhe elementi oriental, tek ajo që ne e ruajmë si shpata heroit ton kombëtar, që është Skënderbeu. Është prodhuar nga mjeshtrat osmanë? Normal, kjo diskutohet pastaj. Çfarë shekulli mendohet që janë mjeshtri që janë specialitetet? Çfarë shekulli rezulton si prodhim? Këto janë më shumë specialistët e shpatave ata që cilët merren me këto. Të drejtim, kështu që unë nuk kam hyrë në fushën e ty. Ke hyrë vetëm thjesht në mbishkrimet e ornamentit. Me mjaft rëndësi ishte edhe një skicë e vitit 1897 me kalan e Rozafatit. Po, ka dokumenta të tilla. Këto janë ndër të pakta që ne kemi gjetur fjalë. Më shumë ka objektet rreth e qark, që janë 7 të tilla, apo jo? Po. Që janë edhe të shkruara, ha? Çfarë janë këto mbishkrime? Ç'a tregojnë? Të shtata është Kalaja. Të shtata është Kalaja. Ja, la vjen. Dhe 6-ta është Tregu i Shkodrës. Te 5-a është Dogana. 4-shi është Lumi i Bunës. Tek 3-shi është Hamami i Vjetër, i cili është një objekt i cili s'kam rritur deri në ditët e sotme, nuk ekziston. Sotme. 1-shi është një objekt që ka mbetur rënoi. Pastaj te 2-shi është depoja e municioneve. Që ka qenë rënoi është sot kisha zonë. Sot është kisha, po. Po. Kjo është kisha edhe kam idenë që edhe ky dokument është nga dosja e cila u patë ngritur si diskutim në lidhje me kishën që ndodhet në Shkodër, sepse që atëherë konsulli austriak që ishte në Shkodër, thoshte që kjo këtu është, ka qënë kishë, dhe pastaj vetë perandoria u interesua që ka qënë
E dini që ndërtimi saj pasaj u bë mas 1912, kur erdhën austriakët. Po vërtet ka qenë kish më përpara. Ajo aty vetë dokumenti flet për Renault-ja, ka pasur një far diskutimi a ka qenë kish ose a ka qenë ndonjë objekt tjetër, po tashmë është objekti i kishës. Kishës është ditur. Po ka rëndësi si hartë, se tregon pak a shumë edhe objektet të cilat i kanë mbijetuar kohës, objektet të cilat nuk ekzistojnë siç është hamami. Një ndër fondet që ende s'është përpunuar, sepse sigurisht e thash ato 40 milion dokumentat janë dokumentat ministrive të ndryshme. Fjala vjen kohët e fundit është po përpunohet shumë ministria e arsimit. Kur unë për herë parë kam qenë në arkiv. Po, ju jeni duke bërë edhe një studim për sa i përket shkollave turke në Shqipëri. Ka një numër të madh në shtetë gjeografike? Një tjetër fond që po përpunohet është Ministria e Punëve Publike, e cila ka shumë rëndësi, sepse mendojmë që në fondin e Ministrisë Publike duhet të ketë më shumë skica dhe harta. Këto në përgjithësi i përgatisnin inxhinierët e ushtrisë osmane, ata ishin specialistë, ishin. Dhe te këto harta çfarë janë objekte? Janë objekte, ato do na ndihmojnë që ne të mund të krijojmë idenë se ku ndodheshin ose ti dokumentojmë përveç atyre që janë të fotografuar, kuptohet? Sepse shumë prej tyre njohim edhe nëpërmjet fotografimit që është bërë, po edhe mes të tjerësh edhe nëpërmjet skicave të cilat i kanë ruajtur. Ermal, ju jeni duke bërë dhe një studim sa i përket shkollave turke gjatë perëndërisë osmane në Shqipëri. Shkollat të cilat ne kemi përzgjedhur janë të fondit të shkollave fillore. Po. I thonin ibtidana atko dhe të 8 vjeçareve. Po. Pasaj kohë. Janë medrese apo janë dhe shkolla? Jo, medreset ishin shkolla fetare. Nuk janë shkolla fetare. Këto janë shkolla fetare. Këto janë shkollat themi publike. Në perandurin osmane ka pasur disa shkolla. Pa rezulton që ka bërë një investim për arsimin aso kohë në Shqipëri? Normal, sepse ashtu si kurse perandimi edhe perandurin osmane kishtë nevoj për administrat, sepse kaluat në modelin e burokracis. Po, pa tjetër. Dhe për të pasur në punësit e të ardhmes, duhe që të kryoj mundësia që këta të arsimoheshin në përshkolla. Dhe kjo fillon nga shkollat fillore, të cilat gjendeshin në përfshatra ose në për lagje të qyteteve. Pastaj në varësi të numrit të banorëve ishin në shkollat 8 vjeçare. Pastaj ishte liceu. Ka pasur disa lice në Korçë, por ka pasur lice që në kohën e perandorisë osmane në Shkodër ka pasur lice, ka pasur shkolla ushtarake. Po flasim lice shkolla arti? Jo, lice modeli francez, domethënë shkolla si bie sot shkolla mesme. Lice quhen shkollat e përgjithshme, pak a shumë që merrin informacion të përgjithshëm. Masi maronin liceun ata, kishin pastaj drejt shkonin në për fakultete që ishin në Stamboll. Një ndër veçoritë e dokumentacionit që ndodhet në katalogët e Shqipërisë, po, është pikërisht edhe të dhënat për dosjet e nëpunësve. Një pjesë të cilëve ishin nga Shqipëria, shqiptarët një të atyre, në ato dosje mund të nxjerrim informacione për nëpunësit, për arsimin e tyre, për shkolla që kanë kryer dhe për veprimtarinë e tyre si nëpunës të perandorisë osmane në qendër, po në mënyrë të veçantë në hapësirën e Republikës së Shqipërisë, sepse vetë katalogun e kemi kufizuar me kufit e Republikës së Shqipërisë. Dokumentat që ndodhen në arkivin e Stambollit, të cilët janë përpunuar, të jenë edhe të shërbejnë online? Po. Është një website, çfarë? Kemi edhe një website që kemi krijuar, dokumente për Shqipërinë dhe shqiptarët. Nga arkivat e Stambollit. Jo, dokumente për Shqipërinë dhe shqiptarët, ideja ishte që jo vetëm nga arkivat e Stambollit, po nga të gjitha arkivat. Domethënë me idenë që të nesërmen dikush që ka e njeh arkivin, po themi të Raguzës, Dubrovnikut. Është shërbim free? Free. Për çdo vetëm nëpërmjet regjistrimit, domethënë me email që ti dokumentat janë të përpunuar apo janë në gjuhën osmane? Aty janë katalogët, gjitha këto katalogët që ne i treguam, disa prej tyre që ishin. Pra janë në gjuhën shqiptare. Sepse të përgatitura kemi gati të gjithë katalogun që është prej 16 vëllimesh. Dhe që mbulon Shqipërinë, po të botuara kemi vetëm 3 prej tyre. Në mënyrë që derisa të dalin edhe katalogët e tjerë, kemi menduar që të interesuarit, apasionuarit mas historisë të kenë mundësin që të vijen të paktën në kontakt me informacionin dhe në këtë faqe ndodhen të gjitha të dhëna që ndodhen të katalogut
për Shqipërinë në dokumentat e arkivit Osman dhe Stambollit. Për thampra, për administratën, për njerëzit e thjeshtë. Ideja katalogut kjo ka qenë fillim fare, kishte idenë që ne të zgjedhim vetëm dokumentat që janë me rëndësi për Shqipërinë. Mirë po kjo krijonte idenë e para punës do bëje një përzgjedhje. Domethënë ishte dikush që po dhe përzgjedhje, unë them për shkak kjo ka rëndësi. Ama dikush tjetër mendon që dokument tjetër. Nuk ka rëndësi, është pak e vështirë. Një dokument tjetër ka më shumë rëndësi se sa ky dokument. Pastaj keni rënë dakord që prandaj vendosim që çfarë ka në katalogun e përgjithshëm të arkivit të Stambollit për Shqipërinë. Të jetë aksesueshme për publikun. Të jetë informacioni i botuar. Pastaj njerëzit aty normalisht do përzgjedhin atë çfarë ju interesohet për ty. Ajo është shqip. Shqip. Se ju e keni përpunuar. Ideja është që në të ardhmen pastaj të kemi mundësinë që ne të hidhen atje dokumenti origjinal, edhe origjinale ose përkthimet e tyre. Mm-hmm. Po normal, ky është një nivel më i lartë i, edhe ka nevojë edhe për bashkëpunim institucional. Normal, ju keni vite tashmë që ndodheni mes arkivave të Stambollit ku zbuloni edhe Shqipërinë ndryshe. Në vërtet, atë ka ndryshuar mendimi për Perandorinë Osmane kur ke hyrë brenda në atë arkiv dhe ke parë ndryshe dokumentat? E ke parë ndryshe më përpara? Normal. Ne e shohim ndryshe sepse sigurisht e thash, njeriu është produkt edhe i shoqërisë i arsimit të cilin ai e ka marrë. Normalisht Shqipëria mas viteve 90 ka pasur akses në më të madh në informacion, jo vetëm në planin historik, por edhe në shumë fusha të tjera, kështu që ne çdo shqiptar, çdo kush është ka një informacion bazë e merr nëpërmjet arsimit dhe shkollave në të cilat mësohet. Po ti krahasojmë të dhënat informacionet që janë botuar në krahasim me dokumentat, do të shohim që sepse për një ngjarje ka burime të ndryshme. E normalisht që persona të ndryshëm edhe sot për një ngjarje kanë opinione qasje të ndryshme. Mënyra se si e shohin, mënyra se si e vlerësojnë në botën dhe në planin dhe projektet e tyre për të ardhmen. Kështu që është normale që për një ngjarje të ketë qasje të ndryshme. Kam idenë që më shumë se histori, ajo që mund të vihet në dukje është prirja letrare. Fjala vjen përdorimi i shumë termave në planin letrar që kanë më shumë ngarkesë emocionale, po them në mënyrën se si kemi shkruar ne. Më përpara. Historinë ose shkruajmë edhe sot, dhe kjo është deri diku normale, sepse ka të bëjë me zhvillimin e shoqërisë. Ndërsa kur i trajton nga dokumentat osmane, pa dyshim që dokumentat janë më të ftohtë, kanë një gjuhë shumë më të më statike, normalisht. Mënyrë të veçantë dokumentat osmane, krahasuar me dokumentat, po të themi fjala vjen me ato që janë botuar veneciane. Perëndimi ka, dokument veneciane ka një qasje tjetër. Janë si thuash gati, si ai ushimi gjysëm i gatshëm, që vetëm e merë një gjysëm të gatshëm edhe nuk është se keni shumë për të bërë në të, për ta përgatitur. Dokumentet veneciane për shembull janë shumë raporte të gjata, pastaj ju aty zgjidhni çfarë të doni. Ajo që ju pëlqen kur na kanë lavdëruar. Po te Osmanët? Kur na kanë lavdëruar e zgjidhni, thoni sa bukur e ka thënë. Kur s'na kanë lavdëruar nuk e përmend. Po te Osmanët ku është dallimi? Dokumentet osmane në përgjithësi janë dokumenta të natyrës financiare edhe juridike. Prandaj dhe janë pak më të fshira se kanë nevojë më shumë të që të përpunohen. Kanë nevojë që të ketë shumë dokumenta në mënyrë që të mund të nxjerrim statistika më të pasura dhe në numrin e statistikave, pastaj mund të arrijmë edhe në konkluzim, në konkluzione që janë më afër realitetit historik. Po vetë shkenca e historisë zaten ka për detyrë që të diskutojë, që të përpunojë, që të ketë qasje të reja, si çdo shkencë tjetër, çdo shkencë kërkon që të nxjerrin të reja. Patjetër. Nëse nuk nxjerr të reja, ajo nuk. Nëse s'ka rrisis, ka se të botohet një gjë apo jo. E njëjta gjë ndodh edhe me shkencën e historisë si shkencë. Ndërsa pastaj përpunimi i të dhënave që na ofron shkenca e historisë, ajo ka varet pastaj me. Pra me pak fjalë po më thua që historia shkruhet prapë me emocion. Jo se m'pëlqen diçka e them, nëse s'm'pëlqen nuk e them. Ajo është nëse normale. Dhe një ndër arsyet. Është normale, ti je studiu serioz, do të jesh shumë i ftohtë. Dhe një ndër arsyet përse sot fjala vjen shkenca e historisë zhvillohet shumë fjala vjen në Perëndim, po më shumë në Amerikë. Është se në Amerikë ka dy rregulla.
gjithkush ka të drejtë të mendoj atë ç'a ai ndjen. Domethënë aty nuk ka. Po atë nëse mendojmë kështu s'kemi nevojë për studiu dhe historian. Kur njerëz të ndryshëm ka nevojë për filtra. Kur njerëz të ndryshëm shkencë. Kur kultura të ndryshme bashkëtojnë me njëra tjetrën, atëherë dhe secili kërkon që të thotë atë që duhet, po kur ja thoni dikujt tjetër që është ndryshe, që mendon ndryshe nga ju, atëherë lind emnusi për bashkët në diskutim dhe në shkencë. Sepse jo të gjithë janë të detyruar të pranojnë si të vërtetë ato që i thoni ju, ose ju nuk i keni për detyrim që të pranojnë gjithçka që i thonë të tjerët. Prandaj në këtë vend edhe është më e zhvilluar mendimi, kritika edhe studimi shkencor, sepse aty ka përplasje. Shkenca përparon gjithmonë kur ka përplasje të opinioneve. Ku jemi ne? Shumë shpesh prezent në Shqipëri, vërtet jeton prej vitesh në Stamboll. Por gjithmonë ke kontaktin me historianët, studiuesit në Shqipëri, ke punuar edhe në Arkivin e Shtetit, bashkëpunon dhe me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë. Po, mirë jemi në krahasim me më përpara. Gjithmonë do shkojmë mirë e më mirë besoj. Jemi më të ftohtë në histori edhe në rishkrimin e saj ose rishikimin e saj nëpërmjet dokumenteve. Normalisht, sepse aq më shumë që bëhemi pjesë e familjes së madhe evropiane, atëherë aq më shumë kemi dhe ndjejmë nevojën që të përpunojmë informacionin në mënyrë që ta ndajmë edhe ta diskutojmë me të tjerë që mund të mendojnë ndryshe nga ne. Erman, ishte shumë kënaqësi që të kisha këtë pas mesnatë. Dhe nga, le të themi, nga arkivi i Stambollit pas mesnatë në ABC dhe përsëri do rikthehesh tek dokumentat për të hedhë dritë mbi dokumentat të tjera që lidhen me Shqipërinë. Ky është fokusi jot kryesor apo jo? Po, faleminderit për ftesën.